Dosja 339, që Edi Rama po e mban të kyçur në sirtarët e prokurorisë, është prova që çonë në burg Vangjush Dakon, si autor i masakrës elektorale në qarkun e Durrësit në bashkëpunim me bandat. Përgjimet e dosjes 339 kanë faktuar se Vangjush Dako është në komunikim të vazhdueshëm me bandat para, gjatë dhe pas zgjedhjeve, duke shkëmbyer me pasuri dhe pushtet votat e blera për tepsin e Edi Ramës. Dosja 339 është faktimi i asaj që pan vëzhguesit ndërkombëtar të zgjedhjeve kur raportuan se vota në Shqipëri u ble, se qytetarët nuk votuan të lirë dhe votuesit u kërcënuan, u shtrënguan, u shantazhuan nga bandat, siç është edhe rasti i Durrësit. Faktet e krimit elektoral të Vangjush Dakos janë mos e të qarta dhe për këtë krim ai duhet të jetë në burg.